pse i la Bizanti pa ndim shqiptarët nga pushtimi turk, sepse kanë bërë një bypass turqit që erdhën. Shkëputën nga pushtimi otoman më saktë. U shkëputën herët nga Bizanti. Janë shkëputur, domethënë nga në kohën kur erdhi dynja nga Veriu, Stefan Dushani i Sërb, ai e pushtoi Valval Shqipërinë dhe në vitin 1346, si thua, mori dhe Vlorën, mori dhe Epirin, pjesën më jugore të Shqipërisë, ai arriti deri afër Selanikut, s'arriti ta marr, pra pushtoi gjithë gati Ballkanin. Gati Ballkanin dhe në atë kohë Bizanti si thua u tërhoq nga këto territore dhe nuk ka më Bizant në Shqipëri. Ka post Bizant sigurisht. 10 shekuj histori me Bizantin la gjurmë në fushën e kulturës, të fes, padyshim. E të tjera, por... Nuk u rikthye më në Shqipëri. Nuk u rikthye më Bizanti. Nuk ishte, u katandisë Bizanti në qytet dekadat e fundit në një qytet pikërisht shtet. Në Konstantinopoj, rrethuar nga oqeani, po themi Osman. Profesor, ndërkohë, shqiptarët në atë kohë, për shembull, shpatajt, zotronin, mbretronin mbi grek, apo mbi shqiptar në zonën e artës? Faleminderit për pyetjen, sepse kam edhe një diçka në këtë aspekt, se ne justifikojmë edhe ne historianët, s'kemi dokumenta, s'kemi... Ja pra për këtë pyetjen që ju bët, në mënyrë fare të sinqerte, spontane, që në vitin 1974, një bizantinist italian, po me origjinë shqiptare, nga Skirot, Giuseppe Skiro, ka qenë dhe profesori im, ka botuar një kronikë në vargje, kronikë e tokove, që u gjetë në Vatikan. E gjeti një arkivist i vjetër i Vatikanit, miki profesor Skirojt, Merkati me bjemër, dhe ja, i tha, më duket se flitet për shqiptarët në këtë kronikë. Ishte kronikë në gjuhën bizantine, greke, greko-bizantine, greke, me i fjalë. Dhe a i punoj një 10 vjetë dhe botoj. Është një vepër e botuar. Dhe aty ke historin e gjithë dy principatave, të zenebishme dhe të shpatajve. Që nga viti 1358 deri kur erdhen Turqit Osman 1418. Dhe kjo që thoni juve, aty jepet në mënyrë fare të qartë që popullësia, shtresa, baza e popullësisë të asaj pjesës, po theme gjithë e pirit, po ajo që ne quajmë qamëri, dakord, që fillon që me Sajadhën, edhe sot quhet Sajadha në kufi me Shqipërinë në veri, dhe shkon deri në Prevez dhe në një thellësi që arrin përtej Paramithis në drejtim Tianinës, ka qenë banuar nga shqiptar dhe nga fisë shqiptare, ka qenë me fshatra shqiptare, me fisë që dalin aty me emër. Dhe në atë kronik për shembull gjen disa herë kur bëhet fjalë për marshimin e ushtrive, po themi, nga Parga, ju e dini Pargën në Bregdet, deri në Janin. Dhe kronisti që me siguri është ndonjë klerik, se ata dinin shkruanin në atë kohë. Mund të ishte edhe grek kronisti, nuk merret vesh se është anonim, thotë që nga Parga deri në kaloi, depërtoi në përvendet e shqiptarëve.